Një super bashkëpunim mes tre artistësh të mëdhenj dalin pamjet para se klipit të publikohet i Getoar Selimit, MC Kreshës dhe Inva Mulës. Bashkëpunimi mes Getoar Selimit, MC Kreshës dhe Inva Mulës tashmë është i kompletuar dhe për publikun do të vitë mërkurën në orën 18:00. Jemi një mban titullin kënga që ka befasuar te mase me këtë kombinim. Fillimisht bashkëpunimi i dy reperve që nuk flisnin prej vitesh më parë dhe prania e Inva Mulës është diçka e paimagjinueshme. Teksa projekti është gati tek kanë dalë pamjet e tyre që vijnë nga shërgjërimi i klipit.